Tema që do të filloj sot të flas me të me lejnë Allahut Azhjel, po nuk do të përfundoj sot. Nga se është tema rëndësishme dhe kërkon një trajtim zinxhiror, sikur që kemi bërë për diturinë. Do të bëjmë edhe për këtë temë me lejnë Allahut Azhjel. Fjala është për familjen, për këtë bërtham të shenjt, për këtë bërtham të rëndësishme për mbarvajtjen e rregull dhe të mirëfill të shoqisë në përgjithësi. Për këtë brum të rëndësishëm që pejti në varet pastaj e ardhme një populli. Në të gjithë imi dëshmitar shikuas në ruar se familje tona, familja kosovare sot, familja shqiptare në përgjithsi, kudo që jetojnë vëllëzrit tonë, kudo që na përcjellin, familje tona sot kanë të shëguar nga e kaluara ata që na ka veçuar nga të tjerët, ata që na ka bërë që të jemi shembull për të tjerët, nga vlerat e moralit, e afërsisë, e lidhjeve të ngushta mes vete, e kështu me radhë, mirë po. Kjo trashëgimi përballë sfidave me të cilat po ballafaqohemi, po ka filluar të zbehet çdo ditë. Dhe jemi më tepër në zbehje të këtyre vlerave se që jemi në forcimin e tyne. Andaj familje tune janë të rrezikuara sot, nga zbehja e vlerave familjare, nga zbehja e vlerave morale, nga zbehja e vlerave të shumta që thash, deri dje kemi qenë kënaqur me to, dhe ato i kanë dhënë kuptim jetës sonë për kundër varfërisë, për kundër robnisë, për kundër shumë sfidave që jemi ballafaquar me to. Dhe e logjikshme kështë e me qenë që, tashmë kur edhe në rafshin material, ekonomik, qëndrojmë pak më mirë se më herët. Në liri jemi më tepër shumë, pa dyshim, e gëzojmë në liri shumë më të madhe, se që i kemi gëzuar më herët. Logikisht do të ishte se tashmë do duhet të ishim edhe më të lidhur. Dhe familia do duhet të kishte ndikim edhe më të madhë në shoqëri, në përmirësimin e saj. Por fatkeqësisht tani po ndodhen kundërta. Prandaj, njerëzit kanë filluar ta keqkuptojnë keq kuptim të rënd, serioz, familjen. Pra ne duhet që të flasim se çka familja. Gjitha këto degenerime, gjitha këto sjellje devijante, gjitha këto probleme që po ndodhin, vrasje, amoralitet, drogë, alkool, rrahje, braktisje shkollash, gjitha që po ndodhin, këto e kanë një emërues të përbashkët, të gjitha. Emëruesi i përbashkët i gjitha këto probleme është mungesa e rolit e familjes në shoqëri. Andaj ne duhet t'ia rikthejmë familjes ndikimin e saj, që nga ajo familje të dalin individ të shëndosh, të cilët pastaj e bartin emanetin, përgjithsin si duhet, dhe bëhen individ konstruktiv të dobishëm për shoqërinë e tyre. Por familja bashkohore, familje të nësët, ballafaqohen me telashe serioze, me probleme më të vërtetë që kanë nevojë për trajtim më serioz. Të jemi më transparent. Duhet të jemi të sinqert. Mos të bëjmë lajka njëri tjetrit. Gjasë nuk kemi kohë për lajka. Nuk kemi kohë për politikë. Nuk kemi kohë për dyftërsi. Duhet që problemet të vendosim në tavolinë dhe sinqerisht dhe seriozisht të mirëmi me to. Në këtë drejtim, feja jonë islame ka shumë çfarë duhet të thotë. Ka shumë çfarë mund të thotë. Ka shumë çfarë mund të ndikon për mirësimin e familjeve tona. Nga se për shekuj me radhë, me falënderimin e Allahut Azza wa Jall, ndikimi i Islamit ka bërë që familjet tona të dallohen nga familjet e kombeve dhe kombësive të tjera në rajon. Të jemi shembull i solidaritetit, shembull i moralit, shembull i respektit e vlerave të tjera me radhë. A nëse duhet të prezentoj vetëm një hyrje të përgjithshme që prezentohen
disa nga problemet serioze që ne balafaqohemi tu. Me qëllim që ta ngrisë vedijen dhe vëmendjen e të gjithëve për rëndësinë e trajtimit të kësaj teme. E pastaj me lejen e Allahut azza xal të kalojmë në pikën vijuese. Çka bën Islami përballë këtij grumbulli problemesh? Si mundet, çfarë mësimesh jep, çfarë alternativash, çfarë udhëzimesh jep Islami përballë këtij grumbulli të lashesh? Do të mësojmë me lejen e Allahut azza xal. Do të mundohemi që t'ju bindim praktikisht, nga se teorikisht dim, por praktikisht se në qovë se respektohen udhëzimet islame, udhëzimet e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne pa dyshim me lejen Allahut azza xal do të kemi në dorë një doracak të cilit po ju përmbajtëm me lejen Allahut xhalla uala do ndryshon më të madhe situata në familjet tona. Dikush mund ta kuptoj atë që po ballafaqohet seriozisht, dikush më pak e kupton seriozisht, andaj para se të filloj të flas për familjen, dëshiroj të prezantoj një gjendje të përgjithshme që na ka kapluar të gjithëve. Dikon më pak, dikon më shumë, padyshim ka përjashtime, larg asaj ti përfshi të gjithë, por po them se në mas të madhe nuk mund të mohojmë, nuk mund të mohojmë se në rrafshin familjar jemi duke u ballafaquar me probleme serioze. Familja jonë është në krizë. Nuk mund të themi se i kemi punët mirë. Raportet bashkëshortore, raportet ndërfamiliare, prindërore me fëmijët e tyre, me rrethin, akrebat, farefisin, nuk janë në nivelin e duhur. Ne kemi probleme. Braktisit të vazhdueshme të familjeve, shkurorizime, telashe, probleme, praktikisht nga anë e fëmijëve të prindërve. Ajo që deri dje ka qenë skandaloze për neve vetëm kur e kemi ndëgjuar se ka ndodhur jashtë dikon, tash neve po na ndodh. Prandaj nuk e kemi punë tamam sikur e duhet, nuk kemi për të lavdruar. Gjendja jo lë shumë për të dëshiruar. Prandaj jemi në krizë. Dhe kjo krizë manifestohet në rrafshe të ndryshme, në mënyrë dhe forma të lloj-llojshme. E unë sonte me lejen e Allahut xhallahu ala do të mundon të prezantoj disa nga aspektet e kësaj krize. Disa nga manifestimet praktike të kësaj krize që jemi duke përjetuar. Jo për zhgënjim, jo kur. Jo për dekurajim, kur. Por sikur të seka, të ballafaqohemi me realitetin. Këta jemi. E pastaj të ofrojmë udhëzime të duhura. Të ofrojmë mësime të nevojshme, të cilat nëse ndjekim me lejen e Allahut xhallahu ala, këto kriza absolutisht nuk do të përbëjnë asgjë për neve. Nga se mësimet që i kemi janë shumë efikase. Kanë ndikuar që me lejen e Allahut azza xal të përmirësojnë shoqëri dhe familje që kanë qenë edhe më në krizë të madhe se që është shoqëria bashkohore sot. Se që është familja bashkohore sot. Andaj, këto zime islame, verzioni islamit për familjen, udhëzimet dhe mësimet islame për familjen, e kanë dëshmuar efikasitetin e tyre shekuj me shekuj. Gjithmonë. Dhe nuk ka skaduar afati i tyre kur. Sa dhe që familja ka pësuar ndryshime. Sa do që koha jo nuk është nështë sikur se koha atyre më herët. Me gjithat, mësimet islame janë të cilësuara. Janë të cilësuara me aktualitet. Janë të cilësuara me mundësi të ndikimit dhe përmirësimit pavarësisht kohës dhe vendit. Nga se disa gjëra kanë ndryshuar, po, me kalimin e kohës. Por disa gjëra kanë mbetë konstantët, pandryshuar. E keqa mbetë e keqa. Dhe e mira mbetë të mirë. Respekti i prindëve nuk varet nga zhvillimi i teknologjisë. A në këtë shekull nuk është i mirë respekti i prindëve, apo se kemi kompjuterin? Kjo ndron fakti i ekzistimit të kompjuterit apo i telefonave të avancuar me programe të ndryshme, automjeteve, shtëpive luksoze, gjitha këto në asnjë rast nuk e bëjnë
që respekti i prindërve mos jetë rëndësishëm. Gjithmonë bëhet rëndësishëm. Andaj thamë këtu godet. Asnjëherë tradhia bashkëtorit nuk ka qenë mirë. Kur? Dhe nuk do të jetë kur e mirë. Andaj thamë Sulman, pavarësisht kohës dhe vendit. Për këtë arsye them se ato drejma që disa mundon të na lansojnë, imponojnë, se jo koha, jo vendi ka qenë gjithajnë këto boshe. Janë të kota, të paqëndrueshme. Dhe Islami vazhdimisht në mënyrë në rrafshin teorik, por edhe praktik e dëshmon efikasitetin e tij dhe aktualitetin e tij për të ballafaquar me problemet e shoqërisë çdo kohë dhe çdo vend. Por këtë po e lëm për më vonë. Tashmë po prezantojmë tash problemet tona. Një pasqyrim i përgjithshëm i situatës që jemi duke jetuar në rrafshin familjar. Padyshim se pasaj ky shtrihet në rrafshin shoqënor, por fillon nga familja, nga individi që është antar i një familje. Përsëri po e them, prezantimi i këtyre problemeve absolutisht nuk nënkupton nënçmimin, përbuzjen, zhgënimin, dekurajimin, kur. Dërgasoj, unë jam pjesë e kësaj shoqërie. Familja ime është pjesë e familjeve të juaja. Jetojmë në një vend, ndajmë probleme të njëjta. Prandaj edhe ndajmë probleme të njëjta. Dhe rrezikohemi nga probleme të njëjta. Prandaj nuk është zgjidhje të bëjmë lajka, të lavdrojmë, mirë jemi, shumë bukur është, larg asaj. Jo. Njeriu i cili dëshiron të pastron duart që i ka të ndotura, nuk mund të i pastron, në qoftë se e llaston dora dorën, kujdeset se mos më prek shumë diçka. Jo, duhet fërkuar mirë. Po, fërkuar mirë që të pastron duart. Andaj ne duhet të kthejmë sinqeritetin. Duhet të kthejmë vërtetësinë në raportet mes neve, në komunikim mes neve. Mjaft më gënjeshtra, mjaft më lajka, mjaft më politikë, mjaft në dyftësi e hipokrizi. Të themi të vërtetën si duhet, për përmirësim, jo për nënçmim. Të mirëm e problemet tona. Të përmirësim gjendjen tonë. Kjo është obligimi jonë. E këtë nuk mund të bëjmë në qofë se nuk balafaqohemi, nuk dalim në pasqyrën e realitetit, të shohim se kush jemi dhe me qëfar për balafaqohemi. Andaj, kjo është qëllimi im, që të vendosi vetë tona për balë në realitetit. Jo pëse nuk e dim, por për përkujtim. Ndërsa përkujtimi në bëndobi dhe në ngrit vetë dijen dhe interesimin për të marë sërën e pastaj me shërimi e këtë probleme dhe plagëve. Shikues në ruar, familia është një, si kur që si ka dhe më heret, është një vend ku edukohen generatat, është një vend nga i cili dalin intelektualet, shkencëtarët, dietarët, të ndershmit, të vyshmit, punëtorët, ata që kontribuojnë, luftarët, dëshmorët, të gjithë të dalin nga kjo shkollë edukative, që kanë filluar ta marrin ushqimin e edukatës së mirëfillt që nga ditët e para të lindjes së tyre. Kan frikse. Sot familja nuk është më shkollë edukative. Sot familja nuk është një ambient i përgatitur se gjeneratave të ardhme, por më tepër i ngjan një ambient tjetër. Ambient i cili ofron ushqimin, pijen dhe tek bashartët shfryrën e epshit seksual. Asgjë më tepër. Familja, njerëzit martohen për të shfryr epshin. Të gjitha kuptimet e tjera të jetës bashartore kanë filluar të zbenet të humbin. Po thua se jetës bashartore nuk është për diçka tjetër, pas për këtë çështje. Apo, që është e fëmijëve. Po thuaj se nuk janë fëmijët për tjetër pas që ti ushqim, apo, tu japim të pim, ti vesh mbathin, dhe i adërzojmë shkollës, dhe përfundoj familja. Ne kemi një keqkuptim serioz atëherë këtu. Ne mund, nështë teorikisht, ta kuptojmë familjen ndryshe, por
Sila praktike është mu kështu. E tër brenga e babaj të sot shumë është si t'ja siguran antarët familjes kafshatën e gojës. Kjo pa dushim se është obligimi ti, se nuk po themi ilon të uritur. Para duhet tjetë kjo angazhimi dhe interesimi dhe obligimi i vetëm që kënde tyre, kjo është pyetja ime. Ku është tjetë i rol? Në fatë këtësisht, nuk duhet që tjetë brenga jo në vetëme, tjetë gale jo në vetëme, e përkufizuar vetëm, në këtë rafsh, ushqim, pije, veshmbathje, dhe pasaj në rrugë. Leja rrugës, rrugë e edukon, leja televizionit, televizionit edukon, leja internetit, Facebookut, ata e edukojnë. E ti? Unë i do me hongër me pi, shpine ka, ngrohët e ka, gjitha kushti ka, pësë është ke familia? Këtë mund të gjenë hotel, mund të gjenë ku të qoftë. Në familje duhet të gjejmë ndi që nuk e gjejmë asë kundë. Ushqimin pijen e gjejmë dikun tjetër. Nuk është familje e posaqme për ushqim dhe pije. Andaj, nga këtu duhet të fillon të këthet kuptimi familjes. Roli i saj cili është. Roli i gjdo kujt për antarë familje cili është. Ne vuhem nga kjo krizë. Dhe duhet të mirë me këtë qështje. Prandaj, Islami fillon regullimin e këti problemi nga ndarja përgjësive. Ku i qka i takon? Dhe qëfar duhet të bëdë në familje? Objektiva që duhet të realizohen për mes familjes. Islami nuk e ka objektiv themelore të egzistimit të familjes ushqimin dhe pijen. Nuk e ka. Ka diçka tjetër. Andaj një prind i cili nuk ka arrit që të siguroj familjes e ti, asgjë tjetër përveç se ushqimit dhe pijes, sipas kuptimit të Islamit është i dështuar. Kemi nevojë këtë ta kuptojmë drejt, që të masim pasaj vetët tona. Ku qëndrojmë ne me këtë problem? Andaj, nemi fillimisht për ballë kësaj krize. Krize së kuptimit të drejt të familjes. Çka realisht është familja? Dhe ta zgjerojmë këtë kuptim, nga kuptimi i ngushtë i ushqimit dhe pijes dhe në rrafshin bashkëtor i shfryrjes së epshit, një kuptim shumë më gjerë, shumë më kuptim plot, shumë më fisnik. Për këtë do të lasim se çka thot Islami për këtë pikë. Por njëra prezantim i problemeve dhe krizave. E dyta, që mendoj që është nga problemet që jemi duke u ballafaquar ne është se të gjithë njerëzit sot shikojnë dhe interesohen për të drejtat e tyre. Kjo është e drejta e mia, unë e kam këtë drejt, unë e kam këtë drejt. Në rregull është. Me po ku është interesim për obligimet? Çdo kush shikon e ka një listë të gjatë, ndoshta të pafundme, të drejtave të tij, ose me një fjalë të obligimeve të tjera që i kanë ndaj tij. Baba prat që djemt, vajzat, familja, apo ta respektojnë, nderojnë, bikqyrin, e drejtë e emi është. Mirë. Para se, nëna shikon kështu, fëmija thot kështu. Baba më ka borë shkët, nëna më ka borë shkët, baba du të më bëgën, të asiguran këtë në regu. Të gjithë njerëzit janë të preokupuar me të drejtët e tyne, me interesët e tyne personal. E ku është shikuar në obligimet, para se shikuar në të drejtët. Para se të kërkojmë nga të tjera që të na i garantojnë të drejtat tona, a ua kemi garantuar ne të tjerëve këto? Prindi, para se të kërkon që fëmiu i ti tjetë i sjellshëm me te, i kujdesshëm për te, të shikon ai fillimisht si ka qenë përballë fëmijës të tij. Sa ka investuar për këtë edukim? Sa e ka kryer obligimin prindi për edukimin e fëmijës, edukim të mirëfillt, kuptim plot, jo vetëm atij të ushqimit dhe pijes. Prandaj, sot kemi se askush nuk menon për përgjësit. Të gjithë ankohen se të tjerët nuk janë duke u sjellën me ta si duhet. Prindit ankohen për fëmijët e tyre. Fëmijët ankohen për prindët e tyre. Nuk më kuptojnë, nuk më dëgjën askush. Gruaja ankohet për burrin e saj, se kupton. Ankohet për problemet e familjes, burrit saj.
ku ankohet? Ankohet në punën e saj, tek shoqët e punës, tek shok kolegët e punës atje. Burri gjithashtu ankohet për gruan e tij, tek kolegët e tij në punë atje, tek shokët e tij, kudo qoftë. Do thotë është një shpërndarje e tmerrshme e sekreteve familjare përmes të cilave vajtojnë njerëzit se askush nuk po i respekton, nuk po i kshyr. Ndërsa ka humbur ndjenja për vetë kritik. Ti çfarë ke bër? Që kjo situatë jetë pak më ndryshe. Ti. I shtomi kështë e këte fotografin. Nuk po them se njëri ju gjithë mund ka faj burri ose gruja. Ka mundësi që burri e ka dhenë mundi maksimal. Por ka përrime. Këtu e në rast e preashtuse. Këtu e në rast e tjerë zakonshme. Ka rast e kur gruja me dëvërtet është shumë korrekte. Të gjitha obligimet i ka kryu, është edurushme, por me gjithat, është përbalë një burë jo mirë njës. Dhe e malë të rëtanë vazhdimisht, duke në nëqmu për buzë, nuk e respektanë të dretë, ka kështu? Po këtë në rëtërala, në shumicën e rasteve, në shumicën e rasteve gjemë se shkak i thyrjeve mrena familjës është se individi kërkan nga të tjertë para se të uep ajtë tjertë. Nuk ka mundësi një arsimtar në shkollë, nuk ka drejt një arsimtar, një mësus, një profesor në shkollë, që gjatë tërë vitit jetë i dopt në ligjerim, i dopt në prezentim, e pastaj kër vje koha përimit të kërkan, gjëra që asti ka spjeguar, asti ja ka unë hakon si duhet, dhe tëtë, jashtë i ka nuk pëmësoni, nuk pëmësoni nga se ti s'ke ligjeru si duhet. Temi nga vetë kritikë, fillimisht ne, para se të kritikojmë të tjerët. Andaj ndjenjave të kritikës duhet të instalohet në familje. Ndjenja se unë çfarë po bëj për familjen time, jo të tjerët për mua. Kjo ndjenjë bën që të lëzon familja. Gjasë çdo kush vrapon me kry punën e tij, nuk shikon ti ti çfarë po bën. Por sa të fatkeqësisht është instalu. Thash, edhe më herët. Çdo kush për tjetrit. Pse unë më bëj gjithë këtë punë? Pse unë gjithë këtë punë me krytë të shpia? Pse unë gjithë me ble? Pse këtë nuk bënë kështë? Gjithmonë duke shikuar çfarë bën tjetëri. Dhe pasaj, kur tjetëri nuk është korrekt, edhe nuk bënë me korrekt. Kështë problem? Gruja thotë, pse unë e gjithë burit mi foli para? Pse unë e gjithë atimi në eksu? Pse unë e gjithë? Pse unë e gjithë? A i kur? Aso s'du mu? Burit dhe gjithë ashtu, pse unë e gru s'tam gjithë mund kështë? Gjithmonë shikon tjetëri pse nuk po bënë. Te që ka punën tënde. Te ja pe krymë ligimin si duhet. Edhe kjo i ka kuptimet e veta, normalisht, i ka sërimet e dura që do t'i bëjmë e lene Allah Gjallahu Ala kur vim të këtema, të këthelbi temës, por ta shimi duke përzdu problem. Andaj, jemi përbol këti problemi që menaj që duhet të mirim e të seriosisht. Nga problemet tjera që po mirim e to, apo që jemi sëpërvuar me to, shikuen ruar, është mungesa e edukatës familjare. Mungesa e edukatës familjare. Mungesa e rolit të familjes. Tek ne ka prodhuar një gjenerat e cila është cilësuar me tri cilësi kryesore. Mungesa e rolit të familjes. Mungesa e edukatës e mirëfillt familjare me kuptimin e plot të edukimit. Ka prodhuar një gjenerat tek e cila ti je më i sakt dhe më precis po mundom të jetë në shpreh nga se kritika është shumë e ndihshme. Ka filluar të prodhon një gjenerat tek të cilat kanë filluar të shfaqen, kanë filluar të shfaqen tri të meta shumë serioze të rrezikshme. Cilat janë ato? E para është, ka filluar tek rinia të shfaq një smune që mund të quvem kësut marja e gjërave si përfatsisht, shikuarit vetëm në vizlimin e gjërave, jo në esencën dhe bërthamën e tyne. Për shambull, shikuar në bukurit disë gjërave që marrin sytë, e pësa të nësit janë të dëmshme, janë shkatruse,
por e rëndësishme është qasti, momenti. Knetësia e qastit. Pasojat, ku shikon pasoja? Ku shikon që do të bëhet nesër? Në qoftë se sot nuk mëson, sot nuk kemi vetë zgati, nesër do të kesh problem për punësim, për mbajtjen e familjes. Po kush jeton deri nesër? Kënaqë sot. Nëse përfaqësore. Mësimin vetëm sa si përfaqësim me marrni lënd. Nuk ka mësim studioz, ka mësim si përfaqësor, sa për notë. Sa për të hik qafe arsimtarin që mos më dhunon me kritikat e tij. Si përfaqësore. Po sa e merr notën, edhe të shkëlqyshëm ka. 5 e merr. E merr 5, po. Po e qasit, po sa e mbyll librën mos një javë. Asgjë nuk din nga që ka lexuar. Qase nuk ka qasje studioze, ta kupton mirë. Jo për notë, jo për lavdat, jo për punësim. Për përfitim personal, për dije, për kontribut, kështu duhet mirë dija. Edhe puna kur të kryet, si përfaqësisht. Pak më thellë, po të futesh e shese, bash është poshtë. Mashtrim bi mashtrim. Kjo është më serioze. I kupton gjërat, thashtë në bazë të vizlimës. Kujtojnë se bukuria është në shfaqen e trupit, e në lakurici, e në valzime, e në këngë, këtu më nësë është nësia, këtu është përparimi. Nuk është jetë e tërë arkëtim, mund tjetë qasit caktuar, edhe shumitë sa mbetur jetës është kontribut, angazhim, sërëzitet. Njështë e rinia, fatkecisht, e ka shëndruar shumitë në jetës në arkëtim dhe dëfrim. Jetën, apo kohën, më të ndishme të jetës, më produktive të jetës, në kohën kur më shumë të mund të thith, do bi të merë dhije, e gjemë se mjafton me knacit se të një cipe të holë shumë si përfaqësore. Knacia kam bëjt në futbol 90 minuta. 90 minuta. 2-3 herë në ditje. Loj, loj! Lojrash. Loj, loj! Ku e di unë çfarë ligash? 90 minuta në ditje mi humb në top. Çfarë linie? Çfarë? Shiko bastorët. Këqyr në si parosën me fitu. Jo mu lodh. Jo mu lodh me punu. Nëse puna kërkom pak ma fel me hi në angazhime. E ta çfarë bën? E mbushin një kupon atë, do shë afitaj. Si përfaqësisht veç, sa mos mu lodh diqka, sa ma qpej diqka. Ngesa edukatës familjare. Baba me eduku fëmijën e tij se nuk fitohet pare a birë pa njerëz. Jo, pa u lodh, s'ka pare. Pas në qofë se i ndjek rrugë të pesta. Leni këto shkëlqime. Ty duke se është i gëzu me lumëtër. Leni tjetë më së mërti me ata. Ti kapi rrugës së seriositetit, sinceritetit, angazhimit. Andaj, marë e gjira vetë si përfaqësisht, mësim si përfaqësor, punë si përfaqësore, gjitha si përfaqësore. Jo mu thëllu pak më dhe ka dalë. Në qofë se dalë, në qofë se shikoj futbol 9 minuta, në qofë se, qka bëhet me mua? Dhe në kësaj, jo, këse hyrje është në detale nuk ka. Nuk ka mendim për të ardhën më thellë. Qka sa ma si përfaqësore me konë? Mas në lëdhë me këto ligjerata. Mas në, jam interesu në shumë njerë topi njerë, mas në lëdhë. Allah, unë gjumë në, meni lapsin. Unë me në. Që kjo rrugë, ku pa të qënë? Kjo dheshe, ku pa të qënë? Kjo lastim udhve, a din ku të qënë kja? A me në në herë njëri? Kjo rini me këtë kuptim të arëktimit, ku shkanë? A nale të lo në herë dikush me menu këtë punë? A nale dikush me inon, nale? Në shpimi thonë, ku e njështë të? Ku pa shkanë? A ndalet nërë baba me nalë vajtët i ora 10 e natës, ku pa shkanë? Vjen ora 1, ku ke qenë? Ku ke qenë? A s'ka dhe të baba me pyth vajtën ti ku ke qenë? Nështë a ka qenë të shoqa, ka mësu matematikë, nështë ta? Por në që se s'ka qenë duke mësu matematikë, po ka mësu dikun të tërë. Atër dhe të e morën një lapsë, mërë?
Çike je, çështë çështë po jeton 1 2 3 5 6 7 zotë. Çështë del. Çështë del. Hadi të studiojmë pak më tepër. Nuk po them të gjykojmë si përfaqësohet për gjërat. Kjo s'bën, kjo është e keqe. Nuk po gjykoj për asgjë. As nuk po gjykoj për atë veprimas për kët, as për atë dëfremas, për asgjë nuk po gjykoj. Por po thras që para se të mirim me çfarë lloj aktiviteti, me çfarë lloj dëfrimi, me çfarë do lloj argëtimi, me çka do që të miremi, të kalkulojmë. Një jetë e kem. Si mundemi një jetë me vut mbi gjazën, komor. Çka del në del. Një e ki, këtë e humbe, Allahu të falët. Ska më jetë tjetër. Pa nuk duhet ka që thjesht të kuptëm jetër. Ka që parëndësishme të kuptëm jetër. Hadi të lëjmë pak më thellë, pak më, të zhytëmi pak më shumë në thellësirët e kuptimeve. Ta asaj që imi duke bërë. Allahu Gjellewala dhe të fejnë të dhebun. Ka për shkani më dhe, ka për dhe një, ku e në njësë kështë? Në qofë se imi njësë në këtë pikë, apo, atë të shikojmë me qëtë punë, a shko qëtë? Na imi njësë që t'jemi një shëqëri e zhvilluar, e prosperuar, një shëqëri që kontribon për njerëzimin, në regull, objektiva shëfisnike, vendosin 1, 2, 3. Me këto angazhime, me këto preokupime, me këtë kalim të kohës kështut, a mund të arrim këtu? Të kalkulojmë, Allah. Të kalkulojmë, 1 bojnë 2, shumë thjesht, 2 bojnë 4, nuk bojnë 5, as 6, e as 1. Ka regula statike, që mundemi në bazë të kalkulojmë gjendjen tonë, por vetëm duhet të ikim nga e qërësi përfaqësore, të futim më thellë pak më shumë më në. Ti mua të rëndëruar, që ki vendosur që ti jesh interesant duke zbuluar pjesë të trupit tënë, duke u përzirë, duke mbetur natën, duke prezentuar vetë në ujqë vetë ndryshëm, a ke kalkuluar në njëre veç pak më thellë me i kumë qënë kësë të atë, apo valë të kadehë momenti, e ke pa se mirë për doket, mirë për shkanë, për lavdrosh, për shikosh, interesant, del nga kjo dehje, thellohu pak ma fel, mëna pak ma largë, për një tanë pak ma tepër, ku arrin me këtë qështje? Wallahi, asku nuk arrin, asku nuk shkot kështu, veç me një ven shkot, e s'kom qef atë ven me përmena, s'kom qef kërkush me shkot atje. Pandaj, munges e rol të familjes tash, ka bërë që të nashfaqen probleme, njën nga ato thash, marë e gjerëve si përfaqësisht, si dehje, s'ka interesim për me hima fel. Studim më të theluar, nuk ka, kalkulime, absolutisht. Këtë duhet të luftojmë, kasi jemi në këtë krizë. E dyta që ka filluar të shfaqet, është egoizmi. Humbja e ndjenjes për tjetrin, dhe këthyrja e fokusit tërsisht tek individit, tek unë. Unë e më rëndësi, mu më duhet, mu më vynë, e kështu më radhë. Pse e shkel diken, apo pse i bëndi kujtë padrejtësi, pse shpith për diken, pse akuzan diken, së më rëndësi. E rëndësishme që unë të amarë ato që mu për më vynë. Mu për më duhet kjo. Po mirë Allah, ty për duhet, unë kuptaj që ty për duhet kjo. Pra adin që duke marë të, adin sa njëri, sa viktima është bo këtë. Së më rëndësi, apën, egoizm i egër. Këtë duhet të luftojmë egoizmin, që njeri unë të shpëtojmë nga humnera e egoizmit, të nëzirim në fushën e solidaritetit, për krahjes, mëshires, dashuris, kuptimet të satë, japin kuptim edhe jetës. Egoizmi. Dhe e treta që ka filluar të fatkecisht të lajmërohet në mesin e shoqërisë tonë, thash si profesorja, egoizmi dhe e treta epshi. Së është më rëndësi, a është mirë, a është keq, a bëm lo, a zbën, së është këmë rëndësi. E rëndësishme është se une po kam qef edhe po ndikë në cipë, momentale. Familja e mësën fëmiju ndryshe. I të regon se malin që ja merë tjetërit, apo? Para që ja vjedh dikujt, 5 minuta knacien, apo, nërsa këtë tirat janë marri, turp, dëshprim dhe dështim. Andaj,
i thot në nabiritëve, birë jem, mos u mashtro me knacit momentale. Bija ime mos u mashtro, mund të duket fillimisht knacit momentale, por amoraliteti, apo dhe shfrenimi, dhe humbje e nderit në përrug, këta hub njerëzimin, ta hub të ardhmen. Pandaj, nuk duhet të gjitha veprimet të ndërtojnë bi epsh, por duhet të ndërtojnë bi logik dhe arsye të shëndosh. E kjo është e që mungën. Dhe këtu krita për në shfaqen. Ma t'ja gjera me epsh, jo me arsye. Nga se thash, për mungën e para. Dhe shfaqet e para, si përfaqësorja, mungën zhytja. Pastaj egoizmi, dhe normalisht, epshi bëhet gjykatësi pastaj. Ai vendos. S'ka arsye, s'ka logjik, s'ka kur far argumente që mund ta bind mendjen se ç'kjo që po bëhet është mirë, s'ka. Nuk ka mendësi mendja. E rëndësishme është epshi. Epshi se mu po ma qëtë mirë. Kjo është e rëndësishme. Kjo është rrezik atëherë, kjo është krizë serioze që ne po ballafaqohemi. Dhe e fundit që duhet të përmani, ka dhe shumë të tjera, po këtu janë kriza që Allah i kanë nevoj për trajtim serios, kanë nevoj për zgjidhje, Allah. Është se edhe në qofë se ekziston një loj edukimi, atëri i tëri është ka përreshtime, gjithmonë keq ka flasë ka përreshtime, po përflasë pra që është në mos të madhe. Vallai në mos dvogël me kom punime serioze. Elërema që ka filluar të merr për masa të mëdha. Gjitha këto pika. Dhe e fundit që duhet para personit të shikojë ndëruar është se edhe nëse gjejmë se dikush do më edukoj fëmin e tij. Shumë se edukata është mrena kufive të kësaj bote. Ku është edukata e besimit? Ku është edukata e ahiretit? Edukata e gjennetit, edukata që e shëndërën një fëmi, një antartë familjes, një burë, një grua, në musliman të devëshëm dhe Zotë Gjellë Gjellalu. Ku jënë këto? Në sa familje tonë sot, mësohet namazë? Ku është kë edukata? Allahu Gjelle Gjelaluhu thët në Kur'an, i drejtojt krye familjarve, dhe gjitha dyre që kanë obligim, të edukojnë generatat. Ku është kë edukat e mësusit që ta përcjel të këmija? Mës të thët, mës kopja, mës vjedh, se nuk banë, vëlla. E pëse zbanë, pa zbanë. Mës i thuj, fëmi zveç nuk bën me t'i bo prindit e tyre, t'bën i vetë, po thuj, në gjafë mi ndëruar, nuk është mirë me t'i bo prindit, ti duesh mi bo, por onë të shpjetu nuk të shë zotë atje, në që se mashtron mua, zotën s'ki mund si më mashtru, edukaj e kështu, kës bjen desh, edhe me kon shteti shekular, që ko gale, me kon shteti laik, ose qka të qoft, s'pri shpun kjo, nuk ke përdikimi fes në shkolla, mi thonë fëmi s'ki frikë Zotin. Që fjallë është bë, predikim fetarën e për shkolla. Kështë pjesë përbërse e proces edukativ, së është kjo legjerat fetare. Prandaj, mi thonë, në përshpjesë të pia tona, të lezohen fjallë të Allahu të Azogjel, fjallë të pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, këshilat e ti, mungesa, e kësojnë familje tonë, ndërsa për shumë analist, për shumë sociolog, për shumë psikolog, apo mund të mos jetë serioze, por për ata që e njohin mirë, çfarë bën një familje të ngritur, dhe çfarë e rënon, mungesën e mësimit të kësaj natyre e shohin shumë alarmante dhe shumë serioze. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, imson të fëmijët e vegjël, regula caktuara fetare, shikaj Ibni Abasi, Ibni Abasi është e fëmijë vogël, fëmijë 7-8 vjeqarë, Muhammed Asëm tha, ihfadhillaha, ihfadhke,
ruje Allahun, ruje Zotin, trun Zotit ty. Ruj kufit Allahut, trun Allahut kur jeti në vështirësi. Ihfadhillaha, firrëha, ja rifke fi shidda. Ruje Allahun kur je lirëshëm, kur ke, kur ki mundësi. Ruje Allahun gjellewara, kur je në vështirësi, në smundje, në kriza, në pleqëri, Allahut trun ty. Shikët, fmi, të djeqarë, i detohet me këso fjallë, për të edukuar edukatë mirëfillt, për mungesa e kësoj nga shtëpia tona, për përdo në generatat rëzikshme vëllon të ardhën që të zhveshra nga besimi, të zhveshra nga udhëzimet e Kur'anit dhe Sunetit, dhe kjo është për neve shumë serioze dhe alarmante. Disa përpjeka që bëhen për të futur mësim besimin në përshkolla, priten me refuzim, me paragjykime, priten me lloj-lloj akuza dhe gjykime për tendenca caktuara, ndikime të qartëve të ndryshme ku e di çfarë çka mësohet në përshkolla mësim besim tek e fundit. Sot më se ekziston Allahu i mëdhenum, ai na ka krijuar, apo jemi njerëz, nuk jemi pej majmuni. Kështyllat e Islamit që janë, çka duhet të bëni musliman, çu mos silni me prend, çu mos silni me fqiun, çu më gjeni i dobishëm për shoqërinë dhe për vendin, çutojmë sa. E këto përbëjnë problem, këto përbëjnë rrezik. Wallahi, një trajtim i kësaj natyre i mësim besimit, edhe në shkollë, edhe në familje, edhe kudo qoftë, mund të trajtohet me këtë dozë të madhe të paragjykimeve dhe të gjykuesit e rrezikshme, për mua është rrezikshme. Po, është rrezikshme. Nga se po tentohet të instalohet një ateizëm i heshtur. Një mosbesim shumë i heshtur, i pazëshëm. Deri djenë komunizëm ka qenë shumë i zëshëm. Në shkolla i kam su skazat. Tash më kënë se janë zhvesh nga petë kuj komunizmet. Apo, tash më janë tjetër qka. Mirë po, objektivi ka me të njëti. Por tash më njërë të ndryshme. Ju me zë, por pazë. Ndë e serioze. Mungesa e mësim besimit o krye familjarë, shtëpinë dëntë është serioze. Është krizë që ne jemi duku balavaqurë me te. Ti mësot mi së shadeti. Muhammedi sallallahu më ka thënë, muru e ulade kumë bës salat, wa hum e bna u seba, urdhërani urdhërani fëmijët e juaj, që ta falë namazin. Urdhërani, nuk i pasë 7 vjetë. Në qovë se thmija kër i ka 7 vjetë, i thua, që birë janë falu, që bia janë falu, se hini i këndia, që falu? Në që se ke mësu ma herë që shë mu falë, që shë mi thonë që falu, që e bjenë kë mu falë, që a duhet me bo për në falë? Andaj, kër i ka 3 vjetë, 4 vjetë, mësa e fatihan, shadetin, 5 vjetë, mësa e të hijatin, këtër e këtër, kër ti bënë 7 vjetë, e dinë si jënë 5 vakte, dinë me i do vakte, dinë me i do reqatet, dinë surat, din kush e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, din çka kibla, din çka është abdesi, din çka është imani. Ka si ka mësu më herët, i ka mësu në shkollën e shtëpisë vet. Në që s'ka mësim besim në përshkolla, disa të bëhet, inshallah bëhet. Kush po na më pas mësim besim në shtëpi? Kush po na ndal me i qum mësim besim në xhamia? Kush po na ndal atje? Kur kush të ndal? Andaj mungesa e këtij interesimi prindror për të ushqyer fëmijët e tyre me edukim fetar është serioze. Është krizë që do të prodhon krizat e tjera në të ardhmen, Allah na ruaj. Do qoftë, ka shumë çka të flitet për këtë çështje, por me lenin Allah xhallahu ala do të mundohemi të zbërthejmë të gjitha një nga një, si problemi prezantuam, si problemi paraqitëm. E tash çfarë të bëjmë? Cila është zgjidhja? Çka thot Islami për këto probleme? Do të marrim padyshim me lejen Allah xhallahu ala në takimet e ardhshme, por ky është një prezantim i përgjithshëm i problemeve, i krizave që ne ballafaqojmë këtu dhe këto rreziqe i kanosen se çdo familje prej familjeve tona. Andaj duhet që të kemi imunitet të mjaftueshëm, diturit mjaftueshme, interesim, ambicie dhe vullnet mjaftueshëm që të realizojmë të gjitha këto krizave për të ruajtur familjen, për të ruajtur vlerat familjare. Përndryshe, në qoftë se ikin vlerat familjare, zhduken ato me automatizëm dhe me shpejtësi marramendse, do të bartet ky kaos,
kjo shthurë dhe qfrenim edhe në shoqëri. E kur të shthurët dhe qfrenohet shoqëria, atër nuk e di, une nuk e di personisht, se qfar kuptime atër ka zhvillimi ekonomik, liria, e punë të tira që ne i kemi si aspirata të realizojmë dhe ti, shijojmë të ardhmën tonë. Allah në ruajt nga çdo e keqe, dhe bëftë Allah që të përmirësohet gjendja familjeve tona. Me ka që më po i dhohë fundë të se pjesë, thash, si hyrje në këtim, në të ardhmen, me lene Allah të manduar, në të flasim edhe për metodat konkrete, praktike, të asaj se që ka thot feja, që ka thot islami, për të kalimin e këtune krize dhe problemeve, dhe për formimin e një familje të shëndosh, ku mbjetojnë vlerat e mirëfiltat e moralit dhe besimit dhe siles në përgjësi. Këto për shkëputemi, shkurtemi shikojnë ruar, për të rikthyer përsëri në pjesën e dytë me pyetjet dhe inkuadrimet e juaja. Deri atëherë, Allahu xhallahu ala ju ruajt dhe rikthehemi pas një pauze të shkurtë, andaj na ndihni Zoti ju shpëlbof. Shikues nderuar, u rikthyem përsëri në pjesën e dytë të misionit ton, ku tashmë sikur që e keni të njohur, është rezervuar për pyetjet e juaja dhe inkuadrimin nga ana juaj. Dhe kanë ardhur edhe pyetje të shumta përmes SMS-it. Dhe un derisa të fillojnë inkuadrimet e pyetjeve nga ana e telefonit, do të mundohem që të marr disa pyetje që kanë ardhur përmes SMS-it. Thotë kam një pyetje rreth alkoolit, si në ku kemi një telefonat pra më sëprat, pasaj vazhdojmë. Urnani? Urna? Urna? Pyja por është rëtë qështje së doa, se më thonë, e rosti i pejgamberit Ujubit a.s. ku 19 më thonë ka nejtë në shtratë, në smundje dhe nuk e është lutë allot. A, nuk e më nuk e në dëgjua. Nuk jam duke ndëgjuar. Si do qoftë, do shta kondë një problem teknik që është mirë që të nëton edhe njerët në bëndhirje, do shta do të ketë sukses më tepër në inkuadrim. Thëtë, në Kur'an përmenë një ajet, nuk ndalohet rrëpsirët alkoholi, për ma vonë ndalohet. Ju të më spigoni, nëse Kur'ani është vitë komplet një qilë për qilë, atër pëse nuk ndalohet herë në parë. Kurani ka zbrit në natën e kadrit në qilën e dunjas, në qilën e kësaj bote. Pastaj, gradualisht Gjibrili i e ka sjellë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, ka zbrit në bazë të situatës, rrethanave, që normalisht ta ketë ndikimin e ti, të jetë si përgjigje e rrethanave të caktuara, që njerëz ta kenë më lehtë ta kuptojnë. Pra, alkoli ka qenë fillimisht të ka Allahu Gjellahu Ala në dinë e ti ndaluar. Por njerëzve Allahu Gjellahu Ala u a ka ndaluar gradualisht. Kë nuk do të tëtë se ka shkuar e gradualisht duke u bërë haram, jo, në esenës ka qenë haram. Por njerëz kanë filluar të ngarkuar me këtë regull, me këtë dispozit gradualisht. Nga se ka qenë të zhytër me të madhë në alkohol. A isha thëtë, po që thuaj atyre fillimisht braktis në alkoholin, nuk do të brezin kur. Kemi një telefonat. Shpeso që kësa e radhe të kemi sukses në inkuadrimin e saj. E kom një pyetje hoqë lidhje me këto motra që janë bulune. Po? Që po veshën, do me thonë, me këto dinia, këto sinuse, do me thonë. Po? E që po shkojnë për ato dartë ma në muzike, për zinë ta në vendë që janë. E akshëmujtë të po? Lidhje pak me to me folë, ose me qitë një legjeratë për to. Po, e qartë. Allah, salam aleikum. Aleikum, salam, salam aleikum. Andaj, aje ishte që përmenda që kërë të bëndë me pyetjen e parë që ka në mesaj, po inkuadrojmë, do të tëtë, pyetjen e parë që u bë personë të përmes telefonit, tëtë, disa motat mbuluara, që veshën me dimia, shkojnë në përrasme. Fillim e shblojnë dhe ruar, nuk duhet që ne të thejmë motat mbuluara, zbuluara e kështë mërat. Nga se, shumë më tepër, nga motat mbuluara ka, shumë më tepër, pa krasu shumë më tepër ka, që nuk shkojnë në këto vende kur ndaluar, sa ato që shkojnë? Ato që shkojnë janë për jashtim. Ato mund të shkojnë për shkaqe të caktuara.
Dhe nuk duhet kjo të bëhet si një lloj dukurie e madhe dhe të përfshihen motrat në testa të mbuluara, valla, motrat e mbuluara po shkojnë të verë, nuk shkojnë ato. Ato nuk shkojnë. Po ka një grup i caktuar me përjashtim që bën këtë gjë. Kjo është e para. E dyta, ne duhet ta kuptojmë rregullin fetar që është. Pastaj kush e shkel, problemi është tek ai. Të shkohet në dashme ku ka muzikë, ku ka përzime burra e grash, ku ka alkol, kjo është haram i ndaluar. Dhe kjo është çështje e qartë, gjithmonë ka qenë e qartë dhe gjithmonë do të jetë e qartë. Kush tenton me pshtjell me përzime arsye të caktuara problemi i tij, por fetarisht kjo mbet ndaluar. Ne nuk shilloj që ato që janë mbuluara kanë dy vesh përgjegjësi në këtë rast. E para, përgjegjësi individuale që shkojmë në anë që është haram. Dhe e dyta, të tjerë u qenë sinjal se apo është halal, me kon që nuk është nuk shkon kjo. Andaj ti me shkuarën tënde bën problem. Dhe e treta i bën problem asaj atje. Thot pse s'po shkon ti, ajo tjetra shkoi kë. Andaj ti me të përgjegjshëm. Mos të bëjmë dëm të shumta për një çaf të vetëm që ndoshta kemi me shku dikun. Kjo është çështje e qartë, e ndaluar është dhe nuk bën me shku. E kemi një telefonat, urnani? Alo? Urna, urna. Selam aleikum. Aleikum, selam, artullah. Alo? Po ndëgjaj, veç urnani me pyten, po ndëgjaj. Cilat janë obligimet e burrit ndaj familjes të tij? Po? A ka vetëm obligim furnizimin e familjes, apo obligime tjera? Po. Selam aleikum. Aleikum salam. Kjo pyetje është tem në vetë, unë thash do të flas për këtë çështje, mirë po them kështu shkurt. Obligimet e burrit nuk përfundojnë tek sigurimi i ushqimit dhe pijes. Aty fillojnë. Nëse obligimi i burrit ndaj familjes është shumë më i gjerë, shumë më kuptim plot se të kufizohet në ushqim dhe pije. Rrujtja e familjes, moralit, siguria, edukimi, respektin ndaj gruas, ndaj fëmijëve e shumë të tjera janë obligimet e burrit ndaj familjes së tij, ndaj gruas së tij. Që unë do të flasë me lejen Allah Gjellë Leula detalisht, por nuk mundim tash si përgjit të japë këtu nga se kemi në medhën nga rkesë të telefonatave, që nuk po kam qef të përvojnë në doken nga inkuadrimi. Por nuk përfundon dhe nuk është obligimi i burit vetëm të siguron ushqimin dhe pijen. Kush do që e ka kuptuar kështot dhe i shpërfil obligimi tina, gabimesh të ka kuptu rolën e ti në familje. Kemi telefonat, urnani? Se duket në dështaj se nështë ka prit pak, po në bën halal. Së të që dhe sot inkuadrot e radhës, po shuzera të bën një pytje nga ta që kanë dërguar me SMS. Jam bulu, po e kam heqë shamin mas dujave, am pranot namazi. Fakte që e ke heqë shamin mas dujave, këtë e ke bo gjina. Se nuk duhet me heqë shamin. Po namazi, është diçka tjetër. Është obligim në vete dhe me lene Allah Gjellewala të logaritet se je duke kry obligimin. Në qofë se ki shamin, ti obligimin e kryin, por nërmarisht gjunahen e mësë mbatës shamis e ki. Kemi telefonat, urnani? Urna. Po të dëgjojmë. Selamu alaikum. Aleikum, selamu ratullah. Hoqë, besë ta në të po dy pyetje. Falë Allah. Pyetja parë është për shamë nëse punën që arsimtarë, ose profesor në për shkolla, tash ti do të më drejtu një audiencët saktume për shamë, që janë zonësat, tash ato në mesin e ty në ka adoleshenda vajta që të jenë të zhvishura, e të vazhdimisht dhe më konë shikimin e ki në rejtif tyne. Qështë në që me bonë që trasë dhe a ki haram për shambull. Edhe pyetja dytë që deshta me vetë për një grupë të Al-Ahbash, atë jenë Gjermoni, po veprujnë edhe të pengojnë ki Gjermonin Pierre Fogel, nështë ta kënë vetu për to, Abu Hamza dhe shëko emrin, i cili për ndavet dhe alhamdulillah ka boni punë të madhe, atë jenë Gjermoni, është një grupë Al-Ahbash, edhe ta non stop flosin vehabizmi, mitra, Pierre Fogel, Allahu nuk është në mjash, Allah është gjithkone, që si me selesh, subhanallah, me një akide, më zvetë qëfar akide kanë, veç dhe i samerita keni ndëgju për në kitë grupa, është grupi, po, për musliman, asë janë musliman, me lojë është të bleftë. E qartë, amin e tjo, e qartë. Se përket për të sparë që njëri u punën arsimtar dhe pa dëshim detyrohet i drejtohet në zonë të ti, aty ka femra që janë të pjekura, të zhvilluara dhe të zhvesha fatkecësht, si të cilët apëm. Ajë normalisht, shikim të parë drejtim pëtu me aboni pytje, normalisht nga njerë detyrohet me e shiku në ftyrë për shambull apëm. Por jo shikim të theluar, jo shikim që e rrezikon vetë ti apëm. Mund të bën shikim një herë, pasaj të largohet.
pastaj përse shikonet largohet, të bën domon lëvizje të vazhdueshme përmes shikimit që nuk e fokuson shikimin e tij në drejtim të caktuar, në pamë të caktuar që ndikon pastaj në veten e tij. Mundohet Allahu thotë wa taqullaha mastata'tum. Keni frikë Allahun xhallahu ala sot keni mundsi. Andaj sa për identifikim kush është kjo, kush është ai, shikim të parë nuk prish punë. Por jo shikim që e pason shikimin pastaj. Shikim pastaj të detaleve, shikim të analizave, shikim të zot na ruaj të thelluar më fjalë kështu më radh, kjo duhet më qen i kujdesshëm të hapta. Prandaj e di që ka probleme, e di që nuk e ka lehtë, por duhet munduhet. Duhet munduhet të bën një zgjidhje dhe munduhet që ta shëtit shikimin. Jo të përqendrohet në një vend, ngasë shëtitja e shikimit bën që Melina Allahu xhelalu ala të ketë ndikim pak më të vogël, shumë më të vogël. Dhe gjithashtu tash të jetë mesatar, jo tërësisht në të kuptimin të shikon ndikon se është e pamundshme kjo, por edhe jo tash ta arsyetë vetëm s'kam çfarë dhe pastaj ti sikurse thotë po ti ngulit syt atje dhe thotë unë s'kam çfarë pa shiku. Jo ti ke çfarë pa shiku, e di që s'ke çfarë pa shiku dikun. Mi po jo dhe shikim drejt për drejt thu se nuk ka as kush glas pasaj. As shikimin duhet me bë. Andaj një mesatar e kërkuar që e ruan njeriu veten e ti sa të ka mundsi maksimalisht të ruaj dhe ta ul shikimin, kjo është e kërkuar. Ahbash është grupi devijum, kanë me dhjetra, mani me qina devijime. Esenca të në është madhrimi i njerëzve, dhe në atë shkallë të adhurimit, adhurin njerëz pas Allah Gjela Gjelaluhu, është grupi devijum, dhe shumë është normal që ata kanë kunder ati thirësit të madhë në Gjermani dhe të tjerve, nga se ju pëngane në frekvenst e tyne, u bën zhurëm, që të deportën mesajë i tyre tek njerëzit. Ata nuk kanë qef dikush me oprish këtë qëtësi. Dhe pas pa dëshim, njëriu që dene spjegën të uhidin, besimin e Allah në Gjellewala, u thët njërës e Allah duhet të adhruat, njerëzit, vareza, tyrbe, të pun, nuk kanë të bëj me islamin, ju penga njerëzit të caktuar, si ku se janë ahbashtet të tjerë. Dhe. Andaj ahbashtin grupi devjum, nuk duha se s'jan të në alhamdulillah, dhe nuk duhet të bëj zhurëm të kështek publiku jonë me këtë grup, se nuk e gjithu, nuk i njohin, por dua të them se është grup i devijum, nuk ka të bëjë me Islamin dhe është normale që e luftojnë këtë njerëz, nga se thash ju pengon prezenca e tij në mas të madhe. Kemi telefonat? Urna. Nëse ka mundësi edhe një herë, do të thotë që të tenton që të na ndëgjon nga se ne po ndëgjojmë. Si duke dështoj, nga regjia në bën me dije se dështoj telefonat, si do qoftë, hajri në shalat. Thëtë, am pranohet namazi vetë me surët Elhamla dhe Kulhu Valla. Pranohet, kërësura që duhet të kjetë parasysh në namazin tonë është të adim Elhamin. Kësë Elhamin është baza dhe shtylla namazit, duhet të këndohet në namaz. Edhe Kulhu Valla është një surë që është e mjaftushme të këndohet pas Fatihas. Unë po them për fillim është e mjaftueshme, por jo të mbetet këtu njëri. Jo të mbetet këtu. Po, a din Elhamin dhe Kulhu Wallahu, po, fillo më fal. Por tash fakti që hoqja valla më tha po bëj këve çikaç, edhe tash 10 vjet veç Kulhu Wallahu, jo kështu. Andaj për fillim fillo me Elhamdulillah Rabbil Alamin me Kulhu Wallahu Ahad, por shko çdo herë duke mësuar surën e tjera. Inna a'tainakal kauthar wal 'asr innal insana fi khusr. Sura të shkurtë ka dy rreshta të vogël. I mëson njëri thjesht që të mëson sa ma shumë namaz. Kemi një telefonat tjetër të radhës. Urnëni. Selamu alaikum. Aleikum, selamu rahmatullah. Hoxha, desha me të pytë rreth obligimeve të gruas ndaj familjes, si dhe a ka drejt një grua muslimane e cila ka familje që t'jep përparësi punës në profesion në soj, karshi obligime ndaj familje të veçanërish ndaj familje të soj. E qartë, dhe? E qartë. Edhe kjo pytje... Do të thotë është e natyrës së pyetjes së mëhershme që ka të bëjë me temën që kemi trajtuar. Unë e thash, shikoj, veç sonte kemi 2-3 pyetje që e dëshmojmë praktikisht atë krizën që unë fola për to. Ne kemi krizë të kyç obligimeve. Guria thotë nuk kam drejt me dal, nuk kam drejt me punu, nuk kam drejt, po ne kam drejt, po. Mirë, para se të thua sa ke drejt. Obligimet e tjera që ke, po i kryen si duhet.
Ti kry obligimin e tyre që ki, pastaj kitet punë të tjera më po. Andaj kemi nevojë më drejtë që të mirëmi pak në mënyrë më të detajzuar kur bie fjala për obligimet dhe të drejtat. Mund thash do të flas me këtë, nga se tash jemi në këtë seri. Do të flas për obligimet e burrit, obligimet e gruas dhe si rendin këto obligime. Kemë ndoshta një varg obligimesh, por kjo është i pari, kjo është i dytë, kjo është i tretë. Kur të kryen këtë, kalon te kjo kështu më radh. Do të flasim për këtë, po tash në kuadër të kësaj pjese të pyetje prindërit nuk mundemi ti përmend të gjitha për shkak se koha është shumë ngushtë, por ju premtoj me lehen Allah xhallahu ala se do të miremi detajisht me këtë çështje. Por gruaja nuk guxon t'ia përparësi asgjë, qoftë edhe punës para familjes së saj. Kemi telefonat, urdhani? Selam aleikum. Aleikum selam rahmetullah. Vos, me treguve, qëta s'ket moj shumë për folja në përpun e fërën i ka një tuta. Kiamiti me një senitin këmë bo për spjegoja që po bo shenat e kiamitit, vohet kiamiti këti poplit. Po. Se po. S'jën të marrë vesh urgja për këtë. E qartë, Allah, qartë. Falem ndirë, selam alek. Aleikum, selam artullah. Kur mungon besimin e Allahun Azza wa Jall, kur mungojnë informatat e duhura për fenë si duhet, atëherë në këtë ambient ku mungon kjo, krijohet një ambient shumë i përshtatshëm për daljen në shesh, për shfaqjen e beshtytnive, gënjeshtrave, panikave e kështu me radhë. Njëri veç me ditë, kusht e imanit me ditë. Kushtet e imanit, kush i din vallaj, kjo është bazë e fesë, veç me ditë. Kushtet e besimit, me besu Allahun, me besu me lajket, pejgambert Allahut, librat Allahut, ditën e gjykimit dhe caktimin Allahut. Këtu janë 6 shtyllat e besimit. Këto kush e din, krej këto palavra binuj. Nga se, dita kiametit, kur të mësën aty, e shë se nuk e din kohën e ndodhis, se ditës kiametit as kush pos Allahut asë gjellë. Ka që me ditë, për një thmin me i te për para këtu puni ka ditë, thmi, 6 vjetë, sot i kishënu teorit e krejt filmeve dhe krejt grupeve dhe ideologjive dhe krejt fraksioneve që flasin për këtë punë. A ne këtu, kjo munges di, Allah në rrujtë. Po qëfar kiamete, qëfar, 21, 22, po s'ka lidi kiamete, kiamete, fare heqë. Allahu e din ku ndodhë kiamete. Allahu e din ku ndodhë kiamete. Edhe asë kur të është pasti. Kemi në telefonat. Selam aleikum. Aleikum, selam, rahmatulloh. Hoxha, kam një pyetje rreth çështjes së duas te pejgamberi Allahu te Ejubi alayhis salam, ai ka, domethënë ka duru, nuk ka bë dua deri domethënë pas 19 vjet smundje në shtrat. A është më mirë që edhe na kur të kemi qenë smundje tron, qenë smundje më shkret, me bë dua më një herë që Allahu më na shëru, apo më mirë me duru pak më së bë dua, do puna që më na ushqyr më shumë gjinohe. E qartë. A se qartë? E qartë, Allah shpëlej, pyetje shumë e vend. Selam aleikum. Aleikum, selam të vërkatu. Lutja është një mundësi që Allah na ka dhenë për kryen e nevojeve tona, për të kalimin e problemeve, të lasheve, ku njëri kërkën nga Zotë i gjithësit me ndihmu. Dhe është e pëlqyër, të preferuar, madje, pejgamberi ka thënë, se Allah u hidhërohet në që se robin nuk e lutë. Por njëri kur është provë caktume, për shembull, një smunje, dhe mund me të kaluat, si bën problem në angazhimet e tjetës, nuk i bën të lashe, mirë me bëj sabër. Dhe mirësh me elon, më thon Allahu, o Zot, kurdo që ti e din që është për mua, do të më shërushëm. Dhe që ka mundsi me bëj sabër, bën dua për punë tjera. O Allah, fal më gjunat. O Allah, më bën këtë sprov, ngritë shkallësh, falë më katër. Dhe kjo lutje, e lut kur është smut, po nuk e lut për shërim. Nëse ka mundësi, më bëj sabër. Po nëse për shembull, smunja është duke e penguar nga disa aktivitete shumë dobishme, shumë të rëndësishme. Apo, atëherë lutë Allahun, Allah shërom, nga se përshamu njëri i ka 50 nxans, ose ka aktivitete përshamu në gjami, ose ka aktivitete në pun dikun, poblet i kontribon me të madhe, dhe si të smuhet ta i jesin shumë pun pa kry, kënjë du të muqu tonë më lutë që Allah me shnosh, ka se smuhet ti në bjen të lashen eve. Po në qësë njëri nuk klendi që ka të madhe të keqë, nuk o smuhet dhe që ka aron, me bëj sabër është më mirë. Por në qovë se e din, se nuk po mund me bëj sabër, ose ka mu si mu reziku sabëri ti, më mirë është me lutë Allah në gjëllë e vala për shërim. Pejgamberi s.a.s. ka bëj dua për shërim. Në kam su duke në Allahumma Rabben Nas, o Zoti jonë, Zoti njerëzve, idhë hebi lbes, edhë hebi lbes,
largoje këtë smunja, dhe. Ishfi, shërana, në të shafi, ti e shërusi, shifaën la ju gadiru së kama, në shëra, ose shëra e këtë smunja me smunja, që nuk këthejet më. Nuk këthejet më. Largohet, tërsisht. Në këna kam së më bu doa. Varën nga në gjendje njëriut, atëra edhe e përdur doan. Kemi një telefonat, urnani? Salamu alaikum. Aleikum, salam. Që më ndoni një hoqë, kom një krytë, më vërtet, që më ndoni për Sheikh Sefer Hewalin edhe Seleman El Auden, a jenë djetarë të divjejuar dhe a lejot të dëgjojnë. Po. Më ndoni që këta du djetarë dhe shumë të tjerë që janë djetarë të umetit dhe që janë të njohër në qarqet e umetit, nuk janë shumë të njohër të këni. Në nuk kanë ndikim të madhë të këni. Andaj mendoj që nga njëre disa pytje, larga sajtë para gjykoj pytësin tonë, e që maj këtë vla që në ka thirë, dhe pëse nuk e nja, dhe të tjapi për ligje. Por nga njëre duhet thëmë, ne duhet bëjmë pytje për atë që neve në interesonë, për atë që neve në brengosë. Për shambull, kemi një autor, ka me 10 libra, ndikim të madhë, përhapën mendimit e ti, rezikohemi apo nuk rezikohemi, pytin për të. Ko është e një tek një Sefer Hewalin? Pak njerë shumë. E në duhet me stërmadhun nga një problem pa nevoj. Këta dy njerëz janë si kurse djetarët e tjerë. Kanë dije, kanë kontribut, kanë libra, i takojnë elites së djetarë dhe shkencëtarë dhe akademikë e musliman. Nuk mund të muhim këtë qështje. Mi për nënën tjetër, ka shumë qështje që ata ndoshta kanë ardhjet ato përfundime që mund të kritikohen, mund të plëtsohen, kanë mangësi, kanë dhe një kritikë, si çdo kusht tjetër. Si çdo kusht tjetër për dietarë, për gjallarë. Çdo kujt i mirë të fjala dhe refuzohet, varet nga ajo që ja ka qelluar argumentin. Por të marrim vetëmtarinë këtu në dietarë apo dhe ta hudhim në bërllog, dhe mos ta marrim parajsh fare. Thuse nuk kanë bë asgjë, thuse nuk kanë thon asgjë. Vetëm pse kanë bën ndonjë fjalë, ndonjë shkencë, ndonjë gabim, mendoj se kjo nuk është islame, as nuk është ndershme, as nuk është e moralshme, as nuk është njerëzore. Prandaj këta domethënë Sheikh Sefer Hewali është godimin e smundje, Allahu Gjellewa Sharoft, dhe kjo ka penguar që tjetë aktiv, dhe që mati zëri ti nuk është më i dëgjuar shumë si për para. Përdalim nga Selman Audaj, cili është shumë aktiv, shumë prezent, me idejt, ligjeratat, aktivitet e ti, të padyshim se një që punën shumë, edhe ka hapsir edhe me kritiku, por edhe ka shumë hapsir me përfitu prej ti. Ne më nështë që këta e ndjetarë, po si jo, përfituat për tyne, mësojmë për tyne, tha e që nuk është në regull, nuk është në patim argumentin, e refuzujmë si kurse nga qdo kurse tjetër, dhe vazhdo një jeta të mamë si kurse duhet. Kemi në telefonat, urnani? Selam aleikum. Aleikum, selam. A mërë me ta vëhoz një pyqe? Po, urna. Kur kam në agjiku Allahu, agjikuhem dhe së njerëzit a kregjallisat. E qartë, qartë, inshallah. Selam aleikum. Aleikum, selam, rëtullah. Gjykimi njerëzit të bëtë në tokë, pasë që toka të merë një formë tjetër, si kurse Allahu Gjallera thotë në surën Ibrahim, jaume të bedë delul ardu, gajrë lë ardhë, a dit toka do të sëndrohet në dishtë tjetër jonë këtë tokë. Vetëm një hapsirë, të shtrirë, një si përfaqe të gjërë, pa kodra, pa këthesa, pa male, pa azje, rafsh e tëra. Nëse malet, kodrat, gjitha e në shkatru, dhe toka shëndrohet në dishtë tjetër, për të bërë një mejdan i përshtatëshëm dhe i hapur, ku e zëtë gjitha kriesat, apo që janë për gjykim, njerëzit këtë rast, që të gjykuen. Andaj njerëzit gjykuen në tokë, në tokë tjetër nga e që është, si ndodhaja, si bëjt ato nuk e dim, por edhim se ndryshan. Ndryshan, dhe kjo ka bëjt me një botë tjetër që na nuk e kuptojmë dhe nuk e dim. Kasi kjo ndodhë pas vdekes dhe pas rinjalles tonë. Ndërsa, kush gjykojt? Gjykojnë ata që kanë gjithë në ngarkuar më obligime, njerëzit dhe gjinët. Gjinët janë kriesa që Allah i ka kriuar nga një zjarë i patym, si kurse thotë në surën e Rahman, dhe janë të ngarkuara me obligime, si kurse Allahu Gjellë Vëllë thotë në surën e Dhariyat, wa ma khalaqtu l-jinna wal-insa illa li-ya'budun. Gjinët dhe njerëzit i kam krijuar që të më adhurojnë. Andaj këto dy krijesa janë të ngarkuara me obligime, me adhurim ndaj Allahu Gjellë Vëllë, dhe për shkak dhe si pasojë e kësaj ngarkesë dhe këtyn obligimeve do të japin nesër llogari për Allahu Gjellë Vëllë. Ndërsa krijesat e tjera nuk do të kenë llogari,
sikur se llogaritën njerëz dhe gjet, por kanë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se krijesat e tjera apo do të llogaritën llogaritje të shkurt pa mundësi shpërblimi, por sa për shpagim vetëm. Andaj nëse një kafsh e ka dëmtuar pa drejtësisht një kafsh tjetër, sikur se kanë hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për shembull një dash me brina e ka godit një dele pa brina, e ka keqpërdorur dobësinë e saj. Dhe në gjykimit ringjallet dhe kësaj deles pa brina i ngjiten brinat për ta godit këtë dash që të merr hakun dhe të shpagun. Dhe pas atë shpaguin haqet mes vete, thot Allah xhelleu ala kunu turaba, bëhen dhe shndruan në dhe krijesat e tjera, gjasë ata nuk janë për shpërblim dhe nuk janë për llogaritje. Ndërsa llogaritja që pasoj pason dënimi apo shpërblimi janë njerëzit dhe xhennet. Allahu na mëson që llogaritja jonë të jetë e lehtë. Kemi telefonat. Urnani. Selam aleikum. Aleikum selam. Do të na ta bëni fytyje. Po. Ditën e Kurban Bajramit, ndyrat natës e kumponi minorën në qiell. Edhe e kumpon aborrin e zbreçëm. Sa do më thon? Po, po. Vullai kjo këto shenja që do të thon ka pa aborrin e zbreçëm, ka pa diçka në qiell kështu më radh, unë nuk e di. Mirë, po marrim telefonata deri në fund. Pastaj do t'i japim përgjigje për një herë në fund inshallah. Urna. Alo, më mama. Më mama. Falni, këtë emisionin të Trash TV? Urna? Këtë emisionin të Trash TV, është? Po, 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 në kohë, po. Falni, këtë emisionin të Trash TV? Po, po, falë, allo, të ndëgjujem, falë. Këtë emisionin që do të është kërroja në të Trash TV, kë anglisht të përfolë? Po, po. Ako mundësi me ditë da i hoqë i kajtës, të qëfarë të frie ka, ako mundësi kërë të mojnë, a ke zëratën që me mojnë, që së të përkërës që të e programi? Po, po, e qartë, e qartë, Allah, e qartë. Shala tja po për gjithë tash, inshallah, aftar. Si kërësi kejnë të njërë se PIS TV do të të transmitohet edhe në gjuhën angleze dhe në gjuhën shqipe. Në gjuhën shqipe do të të transmitohet përmes emisioneve të ndryshme që protagonistët e këtyre emisioneve janë hoxhallart autokton të këtyre vendeve të njohur që flasin shqip, shqiptare kështu me radh. Ndërsa pjesën e mbetur në gjuhën angleze, presia aty transmetimeve është do të thotë dikun tjetër dhe ai që flet është Zakir Naiku, një nga dietarët e njohur e botës islame, që padyshim tek shumë njerëz është i pranuar, i pëlqyer dhe kërkesa e këtij vllau është me vend që të përkthehen. Ne kemi disa iniciativa që të përkthejmë disa ligjërata të tjera të transmetohen në shqip, por ai ka aq shumë sa që nuk mundemi gjithatë të përkthejmë, por me lenë Allah xhelalu ju premtojmë se një të afër me të shkurtër do të keni mundësi që shumë nga ligjërata e tij të keni mundësi të ndiqni edhe me përkthim në gjuhën shqipe. Kemi një telefonat. Kurdani? Në Roma. Në Roma. Është më pyet hoxhim të përcjellim për mendje. Po. Shumë po flitet ose po bisedoni për linjën e edukatën e fëmijëve. Nuk po ndëgjoj asgjë që po folni për shembull për edukatën e shkollimit në nivelit lart akademik. Sa mjek, sa inxhinier, sa fizikant apo bon për shembull në vendet ku ka musliman. Po. Si jepet asaj një prioritet i madh. Po. Në shkollë në vendet e tjera në shpëllim. Po. Por vetëm flitet në një kënd, qysh do të mos stabilizohet fëmia vetëm për shembull rreth faljes, do të thënë, absolutisht rreth zhvillimit shkencës matutje. Po, e qartë, e qartë. Po. Këti bom duket është thelbi kryesor, se na kemi një rini shumë të pasër, po, po shkollimin e kemi shumë mrapa. Po, po. Shumë mrapa e kemi shkollimin. Pajtojme. Se na do të më shku shumë për para, më krasim e botën, ku gjinëm, edhe kur të nëtojmë për shumë për me hinë e pro. Qashtë. Me bo konkurencë me vendet tjera. Edhe të fejemi vendet mëslimon me 90% populatës. E qartë, e qartë, Allah, unë e pajtoj me ty, po e kam edhe një plecim, inshallah që do të merë një tash, inshallah, kur që falemirë se pjivu për inkuadrim, falemirë shumë. Normalisht, unë e thash se edukimi nuk nënkuptëm vetëm, unë në kuadrë të, mirë, kemi telefonat mësë të vazhdojnë me marën, pas ta i dhëmë prigje. Po, urna? Salam alikum. Aleikum, salam alikum. Hoqë, desha me të pytë, kam fillu që një vetë të falem, dhe dhe para një muje, kur u falë që a kisha vështë të lësi, dhe më në fujmare, diska, plus lemë dhe në kapke.
Mi po të një mu e këmë sukë të dy surët që janë kulhullu që fillojnë, edhe do të dyja të janë pushu. Alhamdulillah. Do në edhe lemëzë edhe paja frimarja. Alhamdulillah, alhamdulillah, kjo është hajë, ndikimi i Kuranit, se Kuranit shërim, alhamdulillah, kjo është përgzim dhe mua. I përstërit i vazhdojme gjatë digje spesh. Qa është, të vazhdojme me përstërit se inshallah bindave që harin kimi apo. Alhamdulillah, kjo është një ndikim praktik i Kuranit që shërim për ato që ka njeri u vuan dhe hjek për tyne. Shumë inkuadrim i rëndësishëm dhe me vend, besoj që inkurajus për shumë ka shikuesit tonë. Kemi telefonat, urnani? Salam aleikum, PS TV. Ani po, aleikum salam, po urnani. Salam aleikum, ojë, do është me të bërë një pyetje? Po, falë Allah, falë. Shumë, dhe më thonë, ka në kundë dhe për para, me njësë njërës, kur kom nejtë, edhe shumë e përsëshin dhe një fjallë të tishin për dikën dhe seshin, valla, është i urt si me lache. Po. E ne dim se qka është me lache, qka është një riu, si është kriju me lache, si është një riu. A është kjo më të ati madhë që është me thotë kështu. E qartë. E qartë, inshallah tash me përgjigje, inshallah. Merë përgjigje. Kemi edhe 10 minuta telefonat për ta inkuadruar, pastaj se t'japim përgjigjen e kët grumbull pyetësh. Alo. Urna. Me hoçën deshta me fol. Po të ndëgjojem, fal hoçja po të ndëgjon, fal. Alo. Urna po të ndëgjoj. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Hoç deshta po ta bën një pyetje. Po, falë Allah. Hoqë që një bujari për presenit. Po. Kam shumë vesvese. Po. E ju në kone për tyrë për kisha gjamia, sëmë po bini një loqë qiqë. E di shta më zona kishë mujtë më më tragu me shkute një hoqë e fort. Më këshilua. Inshallah, ta japëm një përpër. Aleikum salam. Aleikum salam, rahmatullah. Dhe, shikoj ndëruar, me keqar dhe duhet të lajmëroj që me kaq përfundon mundësia e inkuadrimit të telefonatëve, nga se emisioni është në fund e sipër, ndërsa ne kemi një grumbull pyetje shtu që duhet të japim përgjigje. Përfunduam atë për Zakir Naikun dhe filluam që të flasim për inkuadrimin e atij shikuesi që dha një vërejtje që do të pajtohem me të, që nuk duhet të fokusohemi vetëm në çështën e moralit, por duhet të fokusohemi edhe tek rinia për stimulimin e tyre për arsim, shkencë, zhvillim e kështu me radhë. Unë para se të filloj të flas për familjen, kam folur 3 ligjëra për diturinë. Atje kam përmend se sa na duhet dituria, sa është e nevojshme, sa stimulon Islami për diturinë, sa na duhen shkencëtarët. Dhe kam përmend se nëse në Kosovë, për shembull, na duhet një shkencëtar i përvitit caktuar, i duhet popullit dhe nuk ekziston, nuk është ai. Apo, këtë jena më katarni, diri sot delaj që e krynë këtë obligim. Në qëta me shumë i qanë këtë drejtim. Dhe një kur thejmë për edukimin, në thash, edhe në prejme që i kemi. Problemi i mungesës edukatës fetare ishte i 4 dhe i 5 me radhë. Nuk e kryesova agendën me këtë. Thash, ne kemi problem kuptimin e drejtë edukimit, që mos të kufizohet në ushqim dhe pije, po të shtrijet edhe në arsim e zhvillim e kështu me radhë. Pasaj gjithashtu të përmenda edhe mungesë e studimit, mjaftuar me atë që sipërfaqësore, egoizmi apo epshi që ja ka mund shumëish në rastet e logjikës dhe arsyes, gjitha këto janë problemet tona që gjitha këto feja tenton me shëru. Andaj Islami nuk synon që ta bën njëri vetë që falet dhe përfundon misionin e Islamit aty. Ka arritur të bëjë një namazli, pastaj u kry puna, larg asaj. Njëriu namazi është një obligim fetar që duhet me kry. Por nuk është i vetmi, ka shumë obligime që njëri ka pasaj mi kry. Po, na kemi një të mrekullueshme. Dhe kemi një kapacitet marramendës pozitivisht. Kur bie fjala për kuadro, për potenciale, që për kuadro potencial duhet të më që japin shpresa për një të ardhme të mirë. Mirë po, a rezikohet kërini? Nga amoraliteti, rezikohet, a rezikohet nga dyftyrsia, a rezikohet nga shumë pun tjera. Krasë mungesë e shkendës po. Në që se të këne prapët gënjeshtra,
prapat hipokrizia, prapat interesi ngusht, egoizmi. Atëherë dhe shkencës i hub kuptimi. Nga se keq përdoret shkenca. Sa kemi njerë që duhet të shkencëtar, profesor, por egoist, materialist, e psharak. Çka i duhet shkencës? E ka keq përdoret në këtë rast. Nga se u bën dëm njerëzoj me shkencën e ti. Prandaj, na duhet shkenca. Dhe do të flasim edhe ne kur flasim për familjen, do të flasim për edukimin edhe arsimor, që duhet të mbjeton familje, të mbreton dhe familje. Por nuk duhet veç këtë jetë, edhe nëshme shkolla dhe kuritet të rëmashëm. Jo, edhe morali, edhe sjellë, edhe edukata, edhe feja, gjithë në këtë të rëndësishme. Pa e nuk duhet të marim njërën, të bërëgjim tjetërën. Jo, të gjitha duhet i marim. Pra ndohën e cika, qëllim e shfilim, na duhet një kuptim më i plot, më i plotësuar i konceptit edukim. Jo që të përkufizohet kujdesja familjes dhe kujdesja familjare të kushime dhe pia, por të shtrihet të gjitha rrafshët, duke përfshi këtu, edhe shkencën, edhe arsimin, edhe edukimin, edhe moralin, edhe gjitha këtu. Pra dhe po pajtojmë që duhet këtë rinit të shkolluar, por gjithashtu insistoj që të këtë edhe rinit të edukuar dhe fetar dhe gjitha këtu nga se kur kompletuat këj mozaik, prodhon individ konstruktiv dhe pozitiv dhe dobishëm. Për ndryshe, mungesa e ndonjërës nga këto që i përmenda, absolutisht, pa mundësën të knaqërit edhe ma qeka. Kja është e që duhet të kuptojmë. Për ndaj, gjatë tërtimin të ardhmen, do të kuptojmë edhe më drejtë, se si duhet të plëcojt këj mozaik i edukimit familje tona. Edhe pse thash, në tri emisioni kam folë për diturin, për rëndësin e dituris, dhe të që ka të bëjmë e këtim, si pas kuptimit fetar. Dhe besoj që, në qëfës nga keni ndije, kur në ato emisione, keni pasë rrasën të shini se islami nga shumë kënde e godet këtim, dhe ngrit individin në majt më të larta të ushqimit të ti me ambice, me vullnet, me përgjësi për dije. Nëse dhe fjole e parë që ka zbit është fjole e dijes, ledza. Thot kam pasë vërgjësi gjatë faljes, në frimarje, pasë një lemz e shpeshtuar, dhe thotë, alhamdulillah, duke lezuar, kul a u dhu bërëm bilfelek, kul a u dhu bërëm nësë, janë larguar. Kjo është, alhamdulillah, kjo është argument i qartë, praktik, që gjithë dit në përsitit, aja që Allah Gjellera ka thonë, wa në nëzilu minë al-Kur'ani ma hua shifaun, wa rahmetun il mu'minin. Në zbresëm Kur'anin, i cilë është shërim, ilaq për njerëzit, dhe mshirë për ta, ilaq është për neve. Andaj, pejgamberi sa sëme ka përdur edhe në smundjet e jashtme fizike, jo vetëm shpirtnore dhe psiqike. Kur është ankundur një antari i familjes, nisë po i dhem koka, i dhem dora, i dhem barku, e ka vendosur në atë vend ku është ankuar dorën e tij dhe ka kënduar surën Fatiha, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. Tha shëruar njeriu. Mos po them që mos marr medikamente, mos ka që kupton dikur, mos po them praktik ilaçet. Ato që i përshuan mjeku që duhet mirën, po si jo, ato duhet të mirën. Por pse nuk e bëjmë për shembull e pin një ilaç të caktuar, e pin bismillah, e pin, u kry. Apo tash pas sa që të dorëm ku të dëmë, këne e fele, këne e nasë, edhe këtë, edhe përdojtë si shërim, pse jo? Kase Kurani është shërim. Thëtë, këna dëgju se thunë i urë si me la që është më katë. Nuk është më katë nga se një nuk pa e përgjasun njëri me melekun. Në nuk pa e përgjasun njëri me melek. Por ne, po e cilësojmë njëri unë me një cilësi që ka meleqet. Melekit janë të urëta, nuk bojnë gjinahe. A të dhe këj urë si melek me konë? Kësë është melek, por si me konë që ështët? Nuk është gjuna, të përgjësohet në këtë rafë, nuk ka diçka të keqe. Dhe e fundit të kam shumë vezvese, kam shku në tyrbe në teqe, në kikshe, kështu me radhë, kejto në tyrbe, ku këtë që ke shku, gabim ka bo, nga se në tyrbe në teqe nuk ka shërim, është dash me shku tek hoxha i cili frinë Kur'an, kënan me Kur'an, Prizren, masjen e Prizren, ati e ki disa gjallar, që në që se interesosh, mund t'i gjesh, të cilet nuk shkujnë hajmalia, të cilet nuk përdurin besutni, nuk keq përdurin së mundi njerëzve, por njerëzve u kënojnë me Kur'an. Njerëzve u lëzënë me Kur'an. Andaj mund shkosh në gjami, t'i ofrosh të rive në gjami, aty të pytesh për shambull, një hoq që i bën rukje, kështu t'u, një hoq që i bën rukje, ata e njohin. Dhe qojnë të kata gjelartë, pravat shkosh të ata dhe fillar rukëtimin e shërimit të në tash nga fillimi, nga hoqëllartë e mirëfilt, të cilët përdorin metoda fetare, shëriatike, të lejuara, që me lejnë Allah Gjellera të ndimun me dal nga kriza që t'ka kapluar. Dhe gjithashtu
mos e humb ymytin, shpresë dhe ka Allah Gjellewala, lutë Allah në të barë e kotala, marë abdes, falë namaz, lutë Allah në sejgde, ngriti duar ka që dhujo Allah i madhë, ti që gjithë vëgjërim, shëra ma zotë jam, lërga ma të këtë gale që kam, me lene Allah Gjellewala, Allah ka më të shëru. Me ka që më po e dho fund personte, edhe pse kemi kaluar pak minuta nga koha e limituar, dhe jemi detyruar që të ndërprej mundësinë e inkuadrimit të pyetjeve, por gjitha kjo vallë për shkak të kohës së kufizuar, përndryshe dëshira jonë është që të jemi gjithmonë pranë shikuesve tanë, gjithmonë të ndihmojnë me lenë Allah xhallahu ole, me atë që dimë dhe kemi mundësi që ata të kalojnë problemet e tyre, të informojnë sa më drejt, sa më mirë për atë që intereson për fenë e tyre, por kaq janë mundësit, nëse Allah xhallahu ole që të na ndihmon, na jap suksese, të na ruan dhe të na mundson që kështu bashkërisht, në bashkëpunim të ndërsjellë të përmirësohemi, të rregullohemi, të prosperojmë, të ngrihemi, të kontribuojmë për vendin ton, ta shohim këtë vendin ton, shoqërinë ton sa më mirë e më mirë, të konkurrojmë edhe ne në tregun ndërkombëtar me gjithë ato që duhet, që është e mirëfillt, që është e ndershme, që është e sinqert, që është e drejtë, ndërsa mos konkurrojmë në rrezilloqe, në krim, në punësia, qase nuk na duhet që të jemi atje. Allahu na lejohet të na ruan neve, familjet tona dhe të na mbron nga çdo e keqe dhe nga çdo keqbërës. Shikuar nderuar, Allahu ju ruaj. Ju shpërbleft për durimin, për inkuadrimet, për kontributin e vazhdueshëm që po e jepni për këtë emision dhe emisione të tjera. Nëse Allahu më ndihmon që të pranon këtë mund dhe këtë kontribut, deri në takimin e ardhshëm, Zoti ju ruaj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.